Live from Tirana. Live from Tirana. Irrelevant nga Pink është kënga që vjen tani, në fakt kënga që dëgjova tani, nuk e kam zgjedhur pa shkak sepse vajza që kam tani në studio është kur ishte në moshën e dashurisë dhe mbushi 20 vjeç. Pinkun e kishte kur e fjalën e saj. Domethënë ndoshta jo Neda, po brezi yt po patjetër. Po po, edhe un. Un jam gjimnazi periudhës së Avril Lavigne, periudhës së Pink etj. Kështu që je shumë në rregull. Po si je njëherë? Po un jam mirë, jam pak shtatzën. Ti si je? Un jam pak jo shtatzën. Mi jam më fleksibël. Domethënë jam picat këto që shohun. Që janë pica dhe gjithçka tjetër. Domethënë të ndiem keq për të. Por jam i lumtur se jemi pranverë sot ashtu. Dje kishte linje Vera Grabowska, kështu që jemi të gjithë lumtur. U bëf 100. Sot e ka ditë linje halla jon e çunave të mi, kështu që u bëf 100 dhe halla jon. Edhe 100 halla e çunave të tu. Edhe së shpejti, jo vetëm e çunave të tu. Edhe gocës. Ah, ba. Po ju nuk e keni këtë aksesin që kam unë ekskluziv këtu, do keni aksese të tjera me Nedën. Neda, unë i kam thënë dëgjuesve që të flasim sot për Big Brother, do të flasim për aspektin sentimental të Big Brotherit, pra nuk do flasim si do duket loja e Filani Fistekut, nuk e duam atë, për mua Neda është kampionja vetëm e gjithë edicioneve të Big Brotherëve. Faleminderit. Ashtu dhe. Por do flasim se sa lehtë është të krijosh një marrëdhënie sentimentale aty brenda. Pyetja e parë, nëse do të ishe sot dhe do të ishe single, me këpër personazheve aty mendon që do të të fuqeshin fluturat edhe gjithë antenat? Kush janë alternativat? Jo, të do ti. Jo, e di, më ka po shumë ngushtë sepse unë mendoj që nëse nuk të kisha njohur jetën time, bashortin tim në ato kushtet pazakonta, do isha akoma beqare. Okej. Se beqash over da nuk më puqet bot kuptimi dhe seks appeal-i me ndonjë njerëz që është verdall. Po të sjell vetëm tre emra, tre alternativa. Armaldon, Luizin, Qetësorin. Elem fare. Nuk komen. Dëgjoj, Luizin e rëndësishme është ta pëlqej Kiara dhe Qetësori me Armaldon, që pëlqejnë gratë e tyre dhe jemi shumë në rregull. Po, mua më harroi që Qetësori dhe Armaldo kanë gra ndonjëherë, kështu që. Po, martohen njerëzit e juristit. E kuptoj. Po çfarë bëjmë tash? Ka kohë akoma, mendoj. Si të zhdukur gjithë po themi aspekti sentimental në këtë edicion? Ka pasur, më faqet në brela, ka pasur brum, dhe nuk e kam vetëm për Kiara dhe Luizën, e kam në tërsi. Ose potencial. Ka pasur potencial, apo mendon që ka ardhur natyrshëm për hir të nevojës, që jemi të izoluar dhe duhet pa tjetër të kemi një farë interakcioni me dikë. Dhe unë mendoj që e para njerë unë nuk bëj përjashtim nga gjithë publiku shqiptar që i pëlqen edhe i tërheq shumë çifti. Çifti është të shohësh një marrëdhënie dashurie 24/24, ka një lloj interesi të jashtëzakonshëm. Por çfarë ndodh? Ky vit ka qenë një vit i çuditshëm në këtë aspekt. Unë nuk besoj që ka patur ky vit dashuria të vërteta. Dhe unë mund të artikuloj këtë, por e shoh edhe një si ka një barometër publiku shqiptar që e ndjen. Un pa shprajmë një çik mbrëmë edhe si gjithë shqiptarët. Dhe ishte një pyetje shumë interesante që është hera e parë që sheh një çift që publiku që mbështet njëri nga antarët, nga pjesëtarët e çiftit, pra djalin në këtë rast, kundërshton vajzën dhe lufton vajzën. Është hera e parë që ka ndodhur në një formë kaq theksuar këtë vit. Dhe çfarë ndodh? Mendoj që publiku është i pari ai që ndjen nëse në këtë çift ka vërtetësi apo jo. Ka patur dhe do ketë gjithmonë ndarje nëse besojnë, ka nga ta që besojnë dhe ka nga ta që nuk besojnë. Ama në këtë formë, kaq drastike nuk e kam parë asnjëherë. Pse mendojnë që ndodh kjo? Ndodh sepse ti thua nga ana e publikut apo pse ndodh aty brenda që? Nga ana e publikut. Nga ana e publikut sepse publiku është i zgjuar, publiku është inteligjent, jo gjithmonë ka të drejtë, sigurisht. Por është çështje shijesh dhe sidomos Big Brother që ka vite që bëhet dhe për vite me radhësh emisioni më i ndjekur në histori, normalisht që ka aftësuar dhe publikun e vet, ka edukuar dhe publikun e vet. Pra, çdo njerëz që ti takon, edhe lexon rrjetet sociale, po flasim për ata që i artikulojnë dy gjëra, kanë një mendim dhe argumentojnë atë mendimin. Dhe ndonjëherë kanë dhe të drejtë, mendoj unë. Kështu që prandaj ndodh kjo puna e çifteve. Pastaj aty brenda është shumë e thjeshtë, Elios, është një situatë krejtësisht të pazakontë që ti ke një nevojë shpirtërore, fizike,
ore ta ndjen dhe lëkura që ke nevojë të mbështetesh diku se ndryshe të del shpirti, është vërtet lojë shumë e vështirë. Dhe paktën e di që te Eliosi, te Filani, te Filania ti ke dikë që mund t'i besosh. Pra që nuk do të vi një thik pas shpinë nga momenti në moment. Qartë. Duke marrë parasysh optikën edhe psikologjinë e publikut, a ka dashuri mes çiftit Kiara Luiz? Po dashuri sigurisht që ka, sepse përderisa janë bashk, diçka i lidh. Në qoftë se është një dashuri që do kaloj situata, do kaloj problematikat, në qoftë se është një dashuri që do mbijetoj dhe nuk është vetëm për shpëtuar nga loja, ajo do ta tregoj koha. Që unë të mendoj që janë të dashuruar thellësisht me njëri tjetrin dhe kanë gjetur njeriu në jetës, nuk e mendoj. Pse ta pse ta them? Ama nga ana tjetër, e vë dhe veten time në pozitë vështirë sepse mendoj që okay, dhe për mua mendonin që unë nuk isha gjetur njeriu në jetës, por brenda meun isha e bindur që e kisha gjetur. Kështu që kush jam unë ta gjykoj? Dhe thjesht e mbaj për vete e mendoj, ja ta them këtu ty si shok në sekret. Por nuk dal atje ta artikuloj sepse është nuk bëhet për mendimin tim. Qartë. A mendon se çdo banor hyn me mendjen do ikit kap në çift që të sistemohem aty brenda? Se më duket mënyra më drejt për drejt në një farë mënyre për të marrë popularitet, të paktën duke gjykuar nga dy edicionet e fundit. Pra, edicionin e kaluar kishim Donaldin që bëri flirtin me Beatrixën, nga ana tjetër kishte historinë me Borën. Tani më kemi çiftin krijuar. Kishim Dean që kishte një romancë ose të paktën një potencial romancë, do mund ta quajmë me Amosin. Më pas ndodhi Casey me Kristin. Si e gjykon të? E gjykon një magnet për të kapur audiencën apo natyrshmëri? Sigurisht që është forma më klasike dhe më e shpejtë, më imediate për të kapur audiencën, është të fillosh të krijosh një situatë me dikë. Unë mendoj që edhe në çiftet që janë apo që edhe mund të kishin ndodhur në këtë edicion, ashtu është nisur historia. Po tjetër pastaj që ti afeksionohesh me njeriu që ke në krah, sepse të lidh betejat, të lidh situata shpirtërore që ti e ndan. Po sigurisht që kryesisht unë mendoj që të gjithë e bëjnë. Edhe statistikat në fund ditës tregojnë që të gjithë e bëjnë vetëm për të kapur një lloj audiencë, por ka diçka. Është një thikë me dy presa, sidomos për banorët e fortë, për lojtarët e fortë. Lojtarët e fortë nuk duhet të krijojnë lidhje, sepse është vetëm në dëmin e tyre, është vetëm në është kosto për ta. Ti ke sot rastin e Luisit që kur i thonë që ti ke luajtur për dy, u mendoj që po, është vërtet, ai ka luajtur për dy. Është sfilitur për dy persona, është lodhur për dy persona. Dhe ai e ka vetëm këtë pjesën nga ana e tij. Punë tjetër publikisht që unë mendoj që i ka bërë mirë Kiara në marrëdhënien e lojës, pra në koziatën e lojës, sepse e ka mbajtur akoma pjesën njerëzore të tij dhe pjesën e bukur të tij, po që është kosto për lojtarët e fortë. Çiftet e vërteta nuk fitojnë kurrë, këtë mendoj unë. Do të bëj një pyetje, por përgjigjen dua pas pak. Nëse Kiara ndodh të largohet dhe nuk ka atë biletën e kthimit, a do bënte mirë nëse Luizi do të shoqëronte? Pas pak. A është be dancing. Neda për momentin nuk kërcen dot sepse do analizojmë dhe do flasim gjëra gjatë. Të bëra pyetjen, por dëgjuesi mund sapo mund të jetë stacionuar, për gjithë ju miq sa po keni ardhur në Valter Radio, si jemi live from Tirana me Neda Ballukun dhe i bëra një pyetje. Nëse Kiara del këtë javë dhe nuk ka bilet kthimi, a duhet Luiz Ailey të dalë po ashtu me të? Po pse duhet të dalë po ashtu me të? Njerëzit mund të thonë që po, dil në farë mënyrë ti e ke partnerën tënde, pse do dalësh vetëm? Pra do gjykohet nëse e bën këtë veprim apo nuk duhet? Absolutisht, unë mendoj që do gjykohet nëse e bën atë veprim, sepse në radhë të parë nuk është një provë dashurie që nevojitet në këtë moment. Provat e dashurisë janë shumë të tjera dhe implikojnë gjëra komplet të tjera se sa Big Brother. Në rast par, ti nuk duhet të dalësh vetëm për hir të atij publiku që ka shpenzuar para, kohë dhe energji që të ka mbajtur aty brenda dhe ka investuar realisht me pasion të madh për një personazh. Kështu që nëse del Kiara sepse dukshëm sovrani flet dhe preferon njërën ndaj tjetrës, pra Oltën ndaj Kiarës, absolutisht ai duhet ta respektojë dhe të vazhdojë lojën e tij. Pavarësisht unë mendoj që nuk ka për ta bërë, nuk del, është thjesht një ke parasysh një presion në thonjza që i bëhet publikut për të thithur atë pjesë të publikut që mbas ai nuhat që nuk duan Kiarën apo është në risk Kiarën. Për psikologjinë e kundërt, si më thënë, në far formën. A e ke parë këtë dashuri obsesion në fillim? Tani
Më dhe si me optikën tënde, si mendon që do mbyllet ky kapitull, nëse do ketë një mbyllje? E kam parë një pëlqim, një tërheqje, sidomos nga ana tim, mbase përlojm fillim për tërhequr, se un mbaj mend një diskutim të tij që thonte se ishin të gjithë në momentin e tyre më të mirë këta VIP-a që ishin në shtëpi, mua smiq të kush, dhe si të, pastaj un u zgjova që ditët e para dhe thash jepi vetes gaz, fillo integrou, bëj biseda, bëj batuta, dhe normalisht njëkohësisht filloi edhe kjo historia me gocën, pra dhe me Kjarën. Kështu që si obsesion, jo, po si një qef, patjetër, pastaj kush nuk do e kishte qef. Ajo është një vajzë e bukur, është një vajzë e mirë, është një vajzë që ka disa norma dhe është aq e kontrolluar sa që për çdo djalë është interesante në këtë. Qartë, është rëse, është rëse, është e vërtetë. Por ndërkohë janë krijuar edhe, po themi, romanca apo ndjesi të tjera. Po quhen ndjesi, se romanca nuk mund të quhej. Të paktën në optikën time, jo. Kemi Dean dhe Amosin, që sigurisht ishte një gjë që edhe mund të kishte një far potenciali, sepse i pash me dy botë të njëjta, të dy. Tani më kemi një trekëndësh, Case, Krist dhe Lorenz. Ti besoj e di se çfarë ka dalë për Lorenzin, që thonë që është ish partneri i Case-it. Okej, pra shikoj thash ish, le të mbetet ish, nuk ka pse futet tek trekëndësh. Nuk më pëlqen fare, nëse është e vërtetë që ai është ish i dashur i Case-it, nuk më pëlqen fare veprimi që ka bërë, që ka hyrë në atë shtëpi, edhe absolutisht që për mua si publik që aty humb të gjitha pikët dhe nuk e mbështes dhe nuk do ta pëlqeja kurrë që ajo është një vajzë që ka disa kohë që është mes zjarresh. Edhe po e përballon shumë mirë, po e përballon me dinjitet, pra nuk po bën hapa të gabuar. Më vjen keq për të gjithë luftën që është bërë jashtë për Kristin, për historinë që kishte me atë presupozohet atë vajzën e huaj. Vazën. Po, të huaj dhe tani del dhe kjo goca i, më thon, ndahet pa u lidhur ende akoma dhe Kristi pastaj ngelet i vetmuar. Nuk mendoj absolutisht që duhet bënte diçka më shumë, pra është sjell si kavaler, nëse një gos nuk dëshiron të rrimë ty, nuk dëshiron të rrimë ty, pik, mbaroj, vazhdon jeta, nuk ka pse t'ja koklavisë dhe t'ja komplikoj më shumë. I kanë bërë një gjyq të padrejtë në këtë aspekt për mendimin tim. Prandaj në mënyrë, edhe nëse do të ishin jashtë, ti mendon që ata edhe mund të puqeshin bashkë? Nuk besoj. Okej. Okay. Nuk besoj. Mendoj që Kristi është një djalë atipik që jo me çdo vajzë do mund të puqej. Po, të puqej apo të tingjiste, kështu që nuk besoj. Kam përshtypjen në përputhje ndoshta shumë problematik. kam lexuar një status para ca ditësh që më bëri shumë të qesh, u thonte që këta djemtë sotëm që nuk arrin dot të shkojnë një vajzë mbrapa, ta bëjnë për vete, të bëjnë atë rolin e gjatarit, ose do t'i martoj lagja, ose do t'i martoj përputhje, se vetëm këto raste të vështira marrin për sipër. Ska mundësi tjetër, nuk e dihet. Kristi ka llogarit e tij, kam përshtypjen. Nuk më duket shumë intuitiv si mashkull. Në kuptimin e mirë të fjalës, ë? Nuk më duket që shkon kështu yy direkte, se ne jemi çikçeni intuitive, duhet ta pranojmë këtë gjë. Po s'ka vendon që të keq, ë, se domethënë ti jepesh një vajze, të pëlqejnë vajzat dhe ti jepesh edhe të mos rezistosh dot, për mua nuk është një gjë e keqe. Okay. Për mua është një gjë natyrale që dikush e ka çik më zhvilluar, dikush e ka çik më të kontrolluar, po s'ka ndonjë problem shumë të madh. Ora në dashuri jepi gjitha, hidhu, bëj gabime, rreziko, është nuk e di, mendoj që është parimi i parë i dashurisë. Do të qeras çik me muzikën ty tash. S'mund të rim shumë. Po Danko do malor surprizë dhe do ja lë dhe unë edhe surprizë. Stroma dhe Camila Cabello na gjen rikthyer me Neda Ballukun. Neda e lam tek romancerat, tek lamuret. Tek lamuret. Tek dashuritë. Folëm pak për trekëndshin Kristi, Casey dhe Lorenz. Po kemi edhe ca pushime që çiftet i kanë merituar, një në Turqi dhe një në Maldive mos gaboj. Nëse do të ishe me Ogrenin, kë do zgjidhi e para dhe çfarë brumi do t'i jepje showbizit? Do zgjidhja, sigurisht Maldive do zgjidhja, se në Turqi është më e rritshme. Është më aksesueshme. Po, dhe kemi arritur, ndërsa Maldive nuk kam thuar kurrë dhe kam po se sigurisht e kështu është kur e bën Big Brotherin në 2010-ën, kur s'kishte. Nuk përfitoi asgjë dhe kur Saranda ishte sensacion, po. Po ishte sensacion. Edhe sot janë të gjithë dalin gjithë me
Mirë me dalim me kapital, dalim me kapital dhe pastaj edhe ankohen, është e çuditshme. E ke vënë re ti Elios për shkakun se si ata që dalin më me shumë kapital dhe më shumë fitues nga Big Brother, janë ata më të pakënaqur dhe vetëm bëjnë gam-gam, si ka mundsi? Sepse duan më shumë. Ë? Për shembull ne që sfituam, që mendojmë që mund kishim merituar më shumë, por nuk fituam dhe kemi vazhduar jetën, për shembull ne jemi të gjithë budallë si puna. Sepse ti ke luksin të ndërrosh si do ishte po ta kisha. Po jo, se ndroj fare, unë jam mirënjohëse për se si shkoi, mendoj që shumë të mënyrën se si shkoi e kisha unë në dorë siç e kanë të gjithë dhe mbaroi kapitulli, shkoi ashtu siç shkoi dhe vazhdohet jeta, ndjem mirënjohje, ndjem vlerësim, shfrytëzon rastin për të zhvilluar vetë dhe për të po janë kurisë të tjerëve, duke hedhur balë, duke ankuar. Përsa ata që fitojnë më shumë, ata që ngrejnë ato kupën e famshme, marrin ato para, ata janë gjithmonë më pakënaqur, është shumë e çuditshme. S'ka formulë për këtë. Ka një shprehje kryeministri jon rreth në pantallona thotë. Kështu që nëse se nuk ishte kjo tema. Po na gritse një reflektim që asë vend diskutimi i kohëve të sotme, të djeshme dhe që gjithmonë do jetë. Preskosa fituesi ka pretendime mbi pretendimet. Donjëherë, se i marrin për të mirë që na sa gjëra, mi prandaj shumë e thjesht. Unë e merr tajt jam atje. Unë e bëra lojën. Që ti jemi të qartë. A mendon net që çdo marrëdhënie që mund të krijohet aty brenda ka potencial për të zhvilluar jashtë apo mendon që është më mirë të ndalohet pak dhe më pas ti të kuptosh se si do ta katapultojmë këtë marrëdhënie? Elios, nuk ka asnjë shans kur ti e ndjen, e pëlqen, të hiqesh nga dikush, të ndalosh diçka aty brenda. Njerëzit nuk e ndalojnë dot jashtë. U ri mendja, u shkojnë nga mbrapa, e marrin telefonin, kur thon pin diçka edhe gjëja parë që bënë i marrin telefon apo i shkruajnë, ato drunk texts kur i thon. Ndërsa aty brenda s'ka e që nuk ka shans. Unë kam përjetuar vet, flija me idenë që ky me mua nuk bëhet më për 100 vjet dhe mëngjes gjë e parë që dëshiron të bësh është shkosh stacionesh e ti shohësh sytë edhe ta prekësh se të kesh një marrëdhënie. Është nuk bëhet, është e pamundur. Është gjëja më e pamundur që mund të bësh aty. Kështu që kush thotë që po marrim një pauzë për të kuptuar dhe për ta vazhduar jashtë, thjesht dëshiron ta mbyll, të largohesh po. Thjesht edhe nuk e thot dot publikisht se dua ta mbyll, se kam ndruar mendje. Dhe ndodh, edhe është fair enough. Kur po mos e normale, po patjetër. Kush fiton këtë vit? Dëgjoj, para një ca kohësh më ka ardhur një mesazh nga një mbështetës i Luisit, edhe siç e kanë disa njerëz në këtë gjuhë në urrëties e kanë fiksim online, edhe më merrte të telendisi, po më telendisi familjarisht, fisërisht etj. Dhe duke qenë se unë nuk mund t'i kthehesha dot në njësoj, se është punë çik edhe edukata ajo. Qart. Edhe i them për ta fiksuar, për t'ia hequr çik mendjen, i them, dëgjoj se do fitoj Olta, vetëm për ta fiksuar. Të shifje portalet ato ditë e konfirmoi Neda e vendosi Neda. Kështu që unë mendoj që publiku ka folur dhe kuptohet kush do fitoj, pavarësisht se duam apo s'duam disa njerëz. Kështu që kjo ishte përgjigjja ime. E kuptova. Mirë, okay. Ti japim Cezar çaj takon. Ikëm. Orën tjetër kemi Eldisa Rënjetin. Faleminderit shumë yll, që ishe me mua. Faleminderit ty dhe faleminderit gjithëve që na dëgjuat. Ju po shafoj fort dhe gëzuar Sultan e Vruzit. Apo e vërtet, na jepni ca shure mërë se vdiqëm marum.